Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje shikuesët dhe dëgjues të nderuar të radio televizionit online, takohemi edhe sot së bashku për sjellë për ju një histori apo ngjarje e cila është e trisht, por në fund besoj do të jetë një përfundim të lumtur. Si fillim falenderojmë Allahun e Madhëruar, i cili është një dhe vetëm, as ka lindur kënd, as nuk është i lindur prej kujt, dhe as kush në gjithësi nuk është i barabartë me Allahun. I lartë është ai dhe lartë është lartë madhëria e tij. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës së tij deri ditën e fundit. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë të dërguarit e tij që qoftë i lavdëruar. Të gjithë ju përshëndes përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar, sot do të ndaj me ju një histori të trisht, prej së cilës shpresoj të përfitojmë dhe të përmirësojmë vetat tona dhe gjendjet tona në të cilën gjendemi. Historinë e kemi titulluar Historia nga e cila vajton edhe guri. Le të ndajmë së bashku me ju dhe të shohim se çfarë ndodh dhe le të bëjmë një analizë edhe vetes tonë nëpërmjet kësaj historie. Ishte një vajzë jetime e cila nuk kishte askënd përveç Zotit dhe nënës së saj. Ajo u martua me një burr të padrejtë dhe ai silli shumash për me të. Ai dhe familja e tij e keq trajtonin atë dhe kishin kthyer atë në shërbëse duke punuar natë e ditë. Përveç keq trajtimi që i bënte i shoqi, ai edhe e shante, o ofendonte dhe nganjëherë edhe rrinte bashkëshortën e tij. Mirë po, ajo nuk dorëzohej. Sa herë që ndihej keq, vajza shkonte dhe mbështetje e strehoi në vendin më të ngrohtë dhe më të sigurt tek nëna e saj. Ajo ja nkoi nënës për gjithçka që i ndodhte dhe të dyja qanin, lotonin nga gjendja e trisht në të cilën gjendej vajza. Më pas sërish kthehej te bashkëshorti i saj. Nëna e vajzës ishte e dobët, e paralizuar dhe në gjendje të cilën nuk lëvizte. Por ajo shoqëronte vajzën në dhimbjen dhe në rrugtimin e saj vetëm me lot. Gjendja e tillë e vajzës vazhdoi afërsisht 10 vjet. Por edhe gjendja e nënës përkeqësoi çdo ditë më shumë, derisa erdhi koha e ndarjes nga kjo jetë. Vajza u pikëllua shumë nga vdekja e nënës së saj dhe qante pa pushim. Kur nëna ishte në prag të vdekjes, i tha vajzës së saj që ajo të bëjë eforte të mos dorëzohej, por vajza i thot nënës së saj: "Oj nëna ime, çfarë do të bëj unë pasi ti të largohesh nga kjo botë? Ku do t'ja gjaj hallin, ku do të ankohem, ku do të mbështetem, ku do të kërkoj strehë të ndihmë?" Pasi dëgjon nëna vajzën e saj me një dhimbje të thellë, si çdo nënë dhe çdo prind për fëmijët e tyre, ajo këshillon duke i thënë: "O bia ime, kur të vdes dhe ty të mbyllën të gjitha rrugët e jetës, atëherë eja këtu në shtëpinë e nënës tënde. Shtrosi xhaden në namazit dhe lutju Allahut. Tregoja atij hallin tënd dhe shqetësimin tënd." Nëna pas pak kohësh vdiq, gjendja e vajzës u bë të trishtueshme, zgjati një javë dhe dynjaja u nxit në sytë e saj. Ajo mori sejaden në namazit, një enë me ujë për të marrë abdes dhe shkoi te shtëpia e nënës së saj të zbatonte porosinë të cilën i kishte dhënë nëna në prag të vdekjes, pra t'i lutej Zotit. Ai qëndronte disa orë te shtëpia e nënës së saj duke u falur dhe duke u lutur. Kur mbronte faljen dhe lutjen, vajza kthehej në shtëpinë e bashkëshortit të saj, por tashmë me një fytyrë krejt ndryshe, nga e fytyra e vrentur dhe e trisht, kur nisej a kthehej me një fytyrë paksa më të qetë me një buzëqeshje. Ai vazhdoi këtë ritual për një muaj, derisa prindërit e bashkëshortit të saj e vunë re gjendjen e saj, pra që ajo ndryshonte kur kthehej nga shtëpia e nënës së saj, por ato nuk e dinin ku vajza shkonte dhe i thanë të birit të tyre: "Kujdes, nuk se të tradhton, pra ruaj atë." Djali pa që bashkëshortja po nisej sërish çdo ditë me ritualin e saj dhe filloi ta vëzhgonte nusën e saj nga larg. Po nis dhe shkoi para saj në shtëpinë e nënës së vajzës, u fsheh diku, më pas erdhi vajza, hapi derën, u ul, mori abdes, troi sejaden dhe filloi t'i lutej Allahut të Madhëruar. Pas ajo i drejtonte dhe ja qante hallin Zotit të Madhëruar për çka i kishte ndodhur me bashkëshortin, me prindërit e bashkëshortit, në gjendjen në cilën ishte, qante me ngarshërim.
Kjo gjë e vuri që edhe bashorti i saj të ndikoi thellë nga mënyra e lutjes së vajzës për bashortës së tij dhe ai filloi të qajë për atë që kishte bërë bashortës së tij. Pra, si e trajtonte, si ofendonte, si e rrinte dhe në çfarë gjendje kishte sjell atë. Qanin të dy së bashku por pa e vënë re njëri tjetrin, ndërkohë pasi vajza mbaronte lutjen, adhurimin, dhikrën dhe gjithçka, mbledh sexhadën për të kthyer në shtëpi, sheh bashortin e saj përpara saj i cili qante. Qanë të dy së bashku u afruan, u mbështetën tek njëri tjetri dhe ai drejtohet bashortës së tij duke thënë: Allahu ta plotësoj lutjen. Pra, Allahu më udhëzoi mua nëpërmjet këtij gjesti tëndin. Pikërisht për këtë, ata qëndruan një kohë të gjatë në shtëpinë, pra atë natë nuk shkuan në shtëpi, qëndruan aty së bashku, duke ndarë opinionet e tyre dhe duke u lutur tek Zoti i Madhëruar që gjendja e tyre tashmë të niste ndryshe, të ishte një jetë e re, pa trishtime, pa hatërmbetje, pa dhunë, pa frikë. Pra, kërkuan ndihmë të mbështeteshin tek Allahu i Madhëruar. Por ju e dini që vetëm ai është ndryshuesi i zemrave, është pranuesi i lutjeve, është i cili ndryshon gjendjet e njerëzve, por kur ndryshon, kur ata mbështeten vetëm tek Allahu. Pikërisht për këtë, të gjithë kësaj historie dhe kësaj trishtimi të vajzës dhe fundi në ndrysat nga përzitur ajetin kuranor, ku Allahu i Madhëruar në surën Bekare në 186 thotë: Bismillahirrahmanirrahim. Kur robët e mi besimtarë të pyesin për mua, thuajsen jam afër i përgjigjem lutjeve të lutësit, kur ai më lutet mua. Prandaj, le t'i përgjigjen thirrjes sime, le të më besojnë mua për të qenë në rrugë të drejtë. Sa bukur fton Allahu i Madhëruar për atë që ka mend, për atë që mbështetet tek Zoti, për atë që e njeh Zotin e tij. Pra, le të vinë tek mua se unë u përgjigjem lutjeve të tyre. Mesazhi që nxjerrim nga kjo histori dhe nga ky tregim është pikërisht ajo se o njeri, kujdes ku mbështetesh. Mbështetu tek Allahu, sepse Allahu është mbështetja më e mirë. Shpresoj me këto pak rreshta të këtë histori ne të kemi përcjell një mesazh të madh për të kuptuar ku jemi me vetat tona, sa i lëndojmë të tjerit, sa kujdesemi për të tjerit. Ku kërkojmë mbështetjen, e kërkojmë tek njerëzit apo kërkojmë tek Zoti, dhe ku duhet gjetur vendi më i sigurt për mbështetje. Të dashur shikues dhe shikues, le të mendoni vetë secili për ju, por edhe unë bashkë me ju dhe për gjetur atë më të mirën. Duke ju përshëndetur dhe falenderoj shumë që keni qëndruar me ne, përshëndes për përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mirësia dhe begatia e Allahut qoftë mbi ju. Miru takofshim.